judicial reform are part of that. The last question which comes from the fans of Pyetja e fundit vjen nga miqtë e ambasadës amerikane në Facebook. I duam shumë miqtë e faqes së ambasadës amerikane në Facebook. Faleminderit miq. Si e shikojnë Shtetet e Bashkuara të Ardhmen e Shqipërisë? Pyetja është bërë nga Arlis. Si e shohin të ardhmen tuaj? Ju e dini që shpresoj ta dini që jam një tifoze shumë e madhe e Shqipërisë. Kam punuar me ju gjatë gjithë kohës kur isha në NATO, dy herë së pari si zëvendëse dhe pastaj si ambasadore në NATO, kur Shqipëria bëri shtytjen e fundit për të bërë anëtare e NATO-s. Pra jam shumë besimplot për vendin tuaj. Mendoj se potenciali këtu është shumë i madh. Njerëzit janë të jashtëzakonshëm. Prandaj dhe doja të kthesha për të parë se çfarë mund të bëjmë më shumë së bashku, sidomos në drejtimin ekonomik. Faleminderit për këtë intervistë për Top Channel, zonja Ndihmës Sekretare. Faleminderit juve, ishte e kënaqësi.